Δεν καπιάσαμε του κομπλέτ κολόνα. Καπιάσαμε κολόνα. Καπιάσαμε ούτε βολκάν. Ποτάμε, ναι. Ούν καλαμάει τη μύχη καμ. Αγίν και ψυχολόγια τυράν. Σαβίτσικε. Γκόστα κουτάστα. Τσούλι τρέτε τη καμ. Πάσκα σαν μη. Πού είχε τυράν. Τυράν είχα. Άντε σύμπη τι ας πω άντε. Πού να μιλάς εσέ. A si Gjofar? Shkum të palati sportit, s'ka ndima. Shkozeta as një ndim nuk ka. Sa për ndima të themo. Unë të përshkur një misja. Po? Bashki? Po, dhe me dha një letër për të marrë ndimet dhe ati ke palati sportit, ati ishe një... Katastrofë. Një katastrofë që nuk bëva kisë si. U largova dhe si nuk arritëm për të marrë gjo. Së marrë dhe asë gjo? Absolutisht. Orën ditë e këthoj këni mrena të gjitha? Po, gjitha qashtë ka që mrena, ashtë të rënuar fare. Qa ka të keni qenju? Unë kam qenë ka të fundit fare. I fundit fare? I fundit fare. Pas ke pat përmerë në sy? Vdekje. Së. Shushu që jeni shtonë, shkjo është e para. As i lojnë dimë, as i gjo fare? Ne dhe veshmasit i kena mrena, kom petë robat mrena me fmit, me gjitha. Talën me ne. Si keni situatën apo i sojtë të tjera? Mishtë gjitha. Ju na karoj zotë me dalin. Ju na karoj zotë. Mirë. Mirë. Si dukesh? Mirë, faleminderit. Shëndetim mbi gjithë. Faleminderit. Ju ngoja. Ju ngoja. Po nxjerr ka orën ditë. Shkoj në pallatin tjetër poshtë. Çik. Dy seksionsh. Ande. E do vis. Jo. Jo, jo. Po po ja kem ata se po zgjohet as. Po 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 po. Kjo. Si si. Si si. Si si apo nesa.